Zelin nu ca kush që e nal, ku t'i vjen da kiki. Po, ku shkoj sa mija? Po i pasha zotin në njeri. Edhe ai pisi që i diq gruja ven i ven s'pizin. Kështet e Abdullah e vet, mos vet për ta heq. Pse që ka bova, ki ashtu rëmzi? I kesh dekreja, gruja sa mis. Ai, i që ka zove. Ka ke e kështu ma e djallja. Kështë i pruna që të dukështë. Nuk është kam rrijat kërë kënë heqë. Po i ri jebe, djallja. Kismet për i zotit ki mu martu. Po i valoj me që i ka jeme, nuk e kanë letë edhe ta me gjithë gruve për samin. Me lypë në i si këtë re, s'ma jap kush. Se gjojnë behone, thonë nuk onë djalli martu. Masi djalli ve janë, pasha zotin Abdullah nuk po di, veç ku me këqyre mu interesuhe, e si ta gjoj dikon ku me që fjollë se e di që t'ka kun keq e keni mërzije. Se ku të gjojnë me dyp, gjojnë behonë, thonë vejanë. Edhe pse sa mi janë nuk ka shumë i maqëm, po masi u koni martumë tash. Vëllaj, marë në mëzi, e miranë halë, ku mi a gjetë një nusë, po halas është kësë meti. Po a kesh u e një mëset në i ka ha? E marë vëllaj, ja. Në kanë ngërin tre vendë. Masi tre vendë, atë ku ka zgjende cëllo me mira, që po pretë mu? Një vend, ajo që i ka si shkone martumë me kurban. Një vend tjetër, ish një gruë që i shkone martumë e kishin shu. Edhe në vendin e tretë, i kish dhejk burë e lasoj. Kam thonë të mëshmit, voj me voj, gazi me gaz, i kse tropele shkelo.